para se të përgjigjem për këtë lajm kaq të madh pozitiv për gjitha viktimat, për ne shqiptarëve, edhe du të themi diçka që unë nuk e kam dëgju, do thëtë në Kosovë, po e kam thonë disa herë, po du meri për sërit sante. Kosova e ka lirinë dhuratë prej Bosnjes. Që do të thotë kjo? Kjo do të thotë që mes me pas ndodhë Sarajeva, Srebrenica, mes me pas ndodhë vrasja e 22.000 fëmijëve bosnjak. 22.000 fëmijë bosnjak dhe shqiptar, sepse është memoriali në Sarajevë me 10 emra të fëmijëve shqiptar. Mos me qenë gjaku i gjithë këtyre njerëzve, heroizmi edhe atyre oficerve shqiptare dhe i shumë shqiptarve që kanë marrë pjesë në luftën e Bosnjës, po të mos ishte kjo, bota hipokrite perëndimore nuk do të reagonte dhe nuk do të bombardonte Miloševićin edhe 1000 vjetë. Unë kam lexu dosjen e Miloševićit, dosjen sekrete të Miloševićit, dhe aty i ke të gjitha bisedat e liderve më të mëdhaj botëror dhe injorimin e tyre totalisht që ja bojnë luftës të Bosnjës. Duke filluar nga presidenti Mitterrand, nga Jacques Chiracu, nga edhe Bill Clintoni, dhe mos të harrojmë diçka të paktën për fëmijët tonë, librat e ardhshëm të historisë, duhet ta mësojnë që fajtor sa Mladiqi për mu, është janë ushtarët holandez të umprëforit, të cilve në vizitën e fundit në parlament, ja kam thonë balë për balë, thash dy pyetje i kam, çka do ju thoni fëmijëve të juaj për masakren e Srebrenicës, që është bërë për para turive të ushtarëve holandez, dhe çka do t'ju thoni fëmijëve të juaj që e keni izolu si kopsh zoologjik Kosovën, dhe nuk japni liberalizimin e vizave. Du të themi diçka, që për ne si Kosovë si shtet, është vërtet me u turpnu para fondacionit të cilin e përfaqëson Zoti Blakaj dhe zonjen Kandiq, që sot në një emision, në rastësisht telepatia, pse sonte jemi ball për ball, kam fol, dhe kam thonë, i vetmi institucion, i cili duhet krenuat, sepse unë e një punën e Zotit Blakaj, dhe kjo e një edhe punën time, edhe e di kujdesin e ti personal dhe të fondacionit që kanë bo edhe për nonën time të zhdukur, dhe për shumë familjarët e tjerë, ndërsa qeveria kalume e Kosovës e ka kriju një institut koti, vetëm për të punësu disa pleqë atje dhe për t'ju dhonë rogë, dhe po krijuat prap një institut koti, do më thonë krit kot, kur këta kanë me qindra e mira dokumentacione, fotografi, emra mbi emra, dhe kanë mujtë me shfrydzu krit materialet arkivore prej institutit të Zotit Blakaj, dhe me i vu për para drejtësis plot kriminel serb. Po e përfundoj, po e përfundoj, ashtë qëtësim shpirtnor për gjitha të nona boshnjokë, për gjitha ta fmi, për gjitha ta njerëz, dhe ashtë qëtësimi madhë shpirtnor edhe për ne shqiptarve, që sot Ratko Mladiqi e mori dënimin e meritum. Sepse dihet që Ratko Mladiqi ka pos gisht edhe në luftën e Kosovës dhe 10 vite ky proces gjyqësor ka zgjat, ndërsa 16 vjet presidenti aktual serb me kompanit e ti dhe njerëzit e Serbisë e kanë strehu Mladiqin në Serbi. Rafsh 16 vjetë.